E di. Ka kohë që s'të kam parë. Ka ditë, ndoshta edhe vite. Por për mua koha s'ka lëvizur fare. Që kur ike, gjithçka ndaloi, çdo mëngjes zgjohem herët, si dikur, dhe përpiqem të bëj gjithçka si të ishe pranë. Por karrigia jote është bosh. Dhe heshtja është e vetmja shoqe e dhomës, ndonjëherë e gjej veten duke folur me fotografinë tënde, duke i thënë, A je mirë, biri im? Por fotografia qehet, dhe buzëqeshja jote më kujton gjithçka që humbi. Në mbrëmje ndez një qiri pranë dritares dhe ndonjëherë ndjej erën tënde si një përqafim të largët. Dritë e butë përhapet në dhomë, dhe heshtja bëhet shoqe e vetme, unë flas me ty. Dhe ndonjëherë duket sikur më dëgjon. Edhe pse nuk të shoh, ndjej praninë tënde. Një ditë hapa kutinë ku i kishe lënë gjërat e tua. Brenda gjeta një letër, të palosur ngadalë. Mos u mërzit, nënë, kishe shkruar, edhe kur nuk do jem, do jem diku pranë teje.